Mimoza Shkodra po vazhdon të jetë një nga këngëtarët më të dashura për publikun shqiptar, që nga fillimi ajo u bë preferuara e publikut. Subscribe channelin Shqipe që të informoni të parët me lajmë nga showbizi. Mimoza Shkodra, kras karierës së saj muzikore është shumë e përfolur edhe për jetën private e sidomos për paraqitjet e saj plot stel. Mimoza Shkodra pas ndarjes nga Selti nuk është parë më në krahët e ndonjë mashkulli. Këngëtarja nga ajo kohë i është përkushtuar më shumë eksplorimit të natyrës dhe shëtitjeve në për vendet e bukura të Evropës. Mimoza Shkodra së fundmi ka publikuar një foto ku shfasin nga një vend i bukur, ndërsa veshja më shumë stil merr gjithë vëmendjen.